Të ndëruar shikues, u kthyem sërish në studion e emisionit Fakt Plus me mysafirin ton për sot. Ju njoftova në hyrje të emisionit, kam të ftuar kryetarin e Federatës Sindikale të Bujqëve të Kosovës, zotrin Tahir Tahiri. Mirë se vjen, zotrin Tahiri. Mirë se gjeta. Sot keni pasur një konferencë, keni ftuar si urgjente ashtu për të treguar që keni pak knaci dhe për të paralajmëruar institucionet e vendit që jeni gati për protest. Cilat janë kërkesat e bujqëve të Kosovës? Po, thatë se kemi ftuar një konferencë jashtëzakonshme ose urgjente, qysh e thatë jo, është urgjent. Gjendja nuk është e mirë në sektorin e bujqësisë, për shkak se bujqët nuk janë të mbështetur, nuk janë të përkrarë ashtu qysh duhet edhe ashtu qysh proklamohet. Bujqët kanë shumë probleme me ekzistencën e tyre, në veprimtarinë e tyre, në prodhimtarinë bujqësore. Gati në të gjitha sferat, bujqësia është ndome në disa sfera, gati në të gjitha sferat ka probleme për shkak se nga prodhimtaria e tyre nuk po mund të mbijetojnë të shumë e ashtu. Jo të sigurojnë profite, ku me ditë sa, por vetëm për mbijetes po kanë problem. Dhe çfarë mundet shteti ose institucionet përgjegjëse, Ministria e Bujqësisë në këtë rast, ndoshta që të arrijnë edhe bujqet që të jetojnë, të marrin edhe profite? Edhe në të shtetet ma moderne, ma të zhvillume, nëse nuk e ndihmon dora e shtetit bujkun, bujku e ka fështirë të mbijetoj. Ashtu është natyra e bujqësisë, aja është veprimtari ku duhen investime të mëdha, duhen pun të madhe me bo, duhet mekanizim, sidomos tash në prezentarin bashkëhore, duhet mekanizim modern bashkëhore, dhe sidomos po flasë për Kosovën, për shtetet e rajonet, me të vërtet, gjithë bujqët kanë halë edhe probleme pikisht me këto gjera. Bujqët tonë, Kosovë, kanë problem edhe me konkurencë jole-jole që vjen nga importi, përshkak se bujqët e shteteve të rajonit subvencionohen për shteteve për shtetit, dhe shtetit ndihmon atyne ata mund të prodhojnë produkte bujqësore me shmime matë lira sësa të na. Të na ndihmon, shtetit ndihmon pak, nuk mjaftojnë ato mjete, në mungon tregu, thash është konkurenca jale-jale që në vinë produkte pej shteteve për rrëth me qmimet matë lira sësa që na mund të prodhojmë, dhe këto produkte tona këto në Kosovë nuk ndihmohen, atëherë bujko mbetet, nuk mund të arri qmimin, nuk mund të ishet prodhimet e veta qaq lirë, sa me i bo konkurencë produkteve që në vinë nga importi. Mandej, ato produkte që vinë nga importi janë të kualitetit dopt, e sidomos për i Sërbis, bile për i Sërbis ne dyshojmë, jo vetëm që dyshojmë, por edhe gote jemë sigurët se në vinë edhe te për të ngarkuara me pesticide, mos thamë të kontaminuara. Dhe në këtë mënyrë, pëdëmtohet edhe konsumatori, përveç që bujku pëdëmtohet, pëdëmtohet edhe konsumatori në aspektin shëndetësor. Sa keni pas ndoshta analiza ose sa jeni munduar të merë një monstrat e produkteve që vinë nga Serbia, kërë ju përmendi që mund të ketë një sasit madhe të pesticideve? Po, ne si Federatë Sindikale për munges mjetëve financiare, nuk kemi mujtë kove të fundit me bo analiza. Në fillim kemi pas disa mjetë dhe kemi bo dhe analizat të plejt, artificial, dhe në ka dali falsifikuar për krisht a i plejt që ka orë prej Sërbis. Edhe për këte e kemi argumentua dhe institucionet tona dhe kemi ngrit padi tek prokurori i shtetit, kemi qua kërkes padi në tek prokurori i shtetit në mënyrë që me marë në përgjësin Ministrinë e Bujqësis, Ministrinë e Tregtis, edhe distributorin e ati plehi. Por, është një fatkesie madhe që
prokuror të shtetit, të gjitha institucionet juridike, ky shtet i ka kapë, thëm, në kuptimin e fjales, dhe ajo lëndë që 10 vite është të prokurori shtetit, ajo nuk e procedon më tutje, përshkak se është dikush që rrinë mi kokë edhe e kërsnon që ajo lëndë duhet më shefet e jo të qohet të gjyqi. Dhe na kemi po se nuk ja vlenë motë, merime me padi e me këto e gjera, na kemi thirë prokurorin e shtetit, edhe sot e thrasim, që letë bashkëpunoj me neve, ne i kemi faktet, i kemi argumentet, ku po shkepojnë, ku po kështë përdurën, cilat produkte për në vinë nga importi të kontaminuara, ose me pesticidet të ngarkuara dhe dëmshme për shëndetin. Ne, përveç neve, ka edhe hulumtime tjera këtu, që kanë konstatua se smundjet e kancerit, për kështë për në vinë prej ushqimit nga importi me përmbajtje të tilla kancerogjene. Dhe për gjitha këtu, zëri Tahiri, ndoshta ajo ndihmën që përmendit nga shteti, subvencionet që nuk janë të mjaftueshme, në anën tjetër tregu jo i mirë, çmimet më të lira vijnë nga produktet e jashtme, ju kanë shtyrë që sot keni edhe një konferencë për të paralajmëruar edhe një protest. Kur do të mbledhën gjithë bujqit e Kosovës, dalim para qeverisë, para institucioneve, për kërkesat të tyre? Unë edhe në konferenca thash edhe këtu e cika, se ka edhe këshpërdorimet mëla, ka dhonjët të grondëve me lidhje, ka dhonjët të grondëve me rushfet, e pën parat kesh edhe nuk realizohen projektet, ndërtohen shtalat edhe nuk ka baktia, të shtalat mbesin thata, pritet, ndodhë shpeshera që ato objekte i destinuhen një vëptarije tjetër. Kretë të janë problemet cilët në vinë si ankesa prej bëjqve dhe kërkes për të organizuar protest. Për para kemi organizuar protesta, për ma vonë, për shkak të shantajimeve që jo ka bëjt Ministria Bëjqësis, bëjqve që kanë dalë në protesta dhe bëjqve që janë dalë bashkë me mua në për media, gjithësisht përshkak në dëshkimeve që jo kanë bo aty në njerëzve. Cfar dëshkime kanë përshkak? Po kanë dohë për shemëll, përshkak se ka dalë në një debat televiziv, një fermer nga Lopi, atina e në shkua dhe ja kanë gjithë ata lehtja gjenë një shkas për ta ndëshkua, për ta hjek prejsë, për ta ndëshkua për 3 vjetë, është një loj kriteri që ajë që nëzinet me një loj kështë përdorim të grondit, ajë ndëshkuat 3 vjetë, e ma shumë, e atë bujkë e kanë ndëshkua pikrësht përshkak se ka dalë në debatë dhe pse nuk kanë posë kur farfokti. Ajë bujkë i ka padit Ministrinë e Bëjqësisë përshkak të ndalesave që ja kanë bua dhe e kanë ndëshkua dikon me 50.000 euro mos dhonje të grondeve dhe subvencioneve dhe aje ka fituat gjyqin, sepse nuk ka posë fakte Ministrinë e Bëjqësisë për ta ndëshkua atë fermerë. Dhe tash kur po shofin fermer tjerë, bujqit tjerë, se dikush po ndëshkohet, është problem me qitë me dalë në protesta. Ata din mu ankua dhe më lodhin më tu ankua të une. Mirë po, kur po u organizujem ne si federatë sindikale, po ka hezitime dhe rritikonë. Mirë po kohet fundet. Ka hezitime për shkak? Për shkak të ndëshkimeve, për shkak të gjësësi, edhe ka ndohë. Në fakt, subvencionet si po shkojnë, si procedura, ose sa po kanë të mjaftueshme institucionet tonë atë japin subvencionet për bëjqët? Nuk janë mjaftueshme, sepse shtetet për redhë dhonë 3 fesh, 4 fesh për të njëjtën popullat, për të njëjtët si përfasjet tukave, po të ne ankohen se kemi bugjetin e vogël shtetëror, kushtet janë të vogla dhe deri dikoni kemi kuptu. Nuk kemi të knoqen me 65 milion që i ndohen për bujqin e Kosovës, sepse i kanë premtu edhe 120 milion për të ardhën pushtet edhe për të fitu e votet. Mirë po, nëse edhe që ato 64 milion menagjohen që shduhet, nuk vjedhen, nuk këshpërdoret, diçka ishpo, por dhe resa ato kështë përdojrën,
kur i planifikojnë më shumë mendojnë çka më përfitua, çka më shti për xhepat e veta, se sa sa po kanë efekt ato në prezantimin bujqësor, atëherë çka pritet për njerëzve të tillë. Kur do të organizohet protesta? Por, thash edhe më parë, kemi tash kohëve të fundit. Edhe për kundër shantazhimeve, edhe për kundër ndëshkimeve. Kohëve të fundit, bojqit janë lë dhe me të vërtet, me këngullje të madhe, po kërkojnë që na Federata Sindikale e bojqve të organizojmë. Kuptuar, por, a kam do një datë që e keni caktuar? Por, da? Do një datë, ne, kur është caktuar ne, që do të protestohet? Me kryesin që u ullëm sot edhe biseduam para konferences, e lam që të organizojmë pas protestës të 29 shtatorit, edhe pse aty, edhe aty bujqit janë deklaru se dhe dolin njërë masovike, bile po ta një kërkes edhe prej medjave sot a do të dilni ju personalisht, unë e po, edhe pra juve po deklaruem se unë do të dalë, në protest, për shkak pikëspari, për paknësit që i kemi ne si Federatë Sindikale e Bojqve në aspektin e zhvillimit të bujqësis, por edhe për paknësit tjera që i kemi, përshohem qëfar gjendje është gjendje situata ekonomike, politike në Kosovë dhe të gjithë jemi të paknosur, unë e pikrisht po flasë për vetën, unë e jam të jetë i paknosur, të jetë i zhganjujem me gjendën cëllin e kemi në përgjësi kështu në Kosovë. Zotëri Tahiri, ju përmendit në fakt gjatë konferences dhe raportimi i medjave është bërë që synohet rrëzimi i qeverisë me protestat e bujqve. Pse dënit shkoni deri tek rrëzimi i qeverisë? Sa me dënit që një qeveri tjetër do të mund t'ju sjellë më shumë subvencione, më shumë grante për juve? Po, shiko, ne si sindikat, na nuk merrem me politikë, po e përsillim politikën. Dhe nëse një qeveri punon në interes të bujqësis, ne do të mbështetëshim edhe do të ndihmonim me prezencën tonë. Mirë po, ne u bonë që 10 vjetë prej pavarësis dhe asë një qeveri nuk i plëcoj nevojat tona, gjësisht kërkesat tona dhe nevojat e bujqësve dhe nuk ka shku kur që përpora, vetëm sa jemi ma mrapa. Dhe për këte kemi humbë shpresën. E kemi humbë shpresën për shkak se për ndruhen qeverit, mirë po përmirësim nuk po ka. Dhe më dojnë që një qeverit tjetër do të sjellë të... Edhe qeverit e në tardhmen, në përshpesojme shola, vjena i qeverit tjetër e cila do të punon. Unë na mendojmë se duhet vi njerës me duhet pasra, duhet vi në gjeneratat e reja, duhet bindet këj popullet dhe të vedisohet një herë për gjithmonë që të sjellë forësa të reja në pushtet. Për ndryshe, këto që kanë qenë dere me sëtë, për shijet se nuk është hajri tyne në asë një aspekt, asë në bëjësi, asë në ekonomi, asë në arsim, asë të gjithë, po e shifën edhe jo që të gjithë kanë ankesa, asë kërkush nuk është i knoqën, edhe pse i kemi spravua, i kemi pravua që sa e sa mandate këta njerës që momentalisht pëndrojët një kryeministër, mirë po garnitura, struktura, e njëjta, po flasë për Ministrinë e Bujqësisë, aty është në ruën një ministër, orë një ministër, dhe kemi po shpresë në basë premtimeve të kryeministit se dhe të bëjë këthesa, absolut që obonë një vetë nuk ka kur farë përmesimin në Ministrinë e Bujqësisë, sepse aty është një garnitur e njerëzve, të odhezve, të ekspertve, që ata nuk janë ndërru asë një herë. Ata që me pej pas lufte janë që aty të njëjtët posta i kanë. Dhe ata kanë bo një strukturë të cilët fatkesisht mirën të gjithë me korupcion edhe nuk pritët prej ty në kështë. Zotëri Tahiri, para se të kërkohet rëzimi i qeverisë, sa do tjetë nështë a korekte që të kërkoni takim me ministrin e bujqësisë ose me kryeministrin? Kemi parë që kërkesat e sindikatave shpesher ka folur edhe kryeministri i vendit, Zotëri Haradinaj, edhe departamentet, digasterët, udhëhecët atyre. Sa kanë qenë ata të gatshëm, ose sa keni punuar ju në drejtim për një takim dhe për adresim të kërkesave që ju keni nda institucioneve tona?
Që unë këtu kam një kërkesë për kryeministrin e Kosovës me datë 18/12/2017, kërkesë për një takim pune. Dhe kemi pasë, i kemi edhe 20 pika për cilat ne do të bisedonim. Dhe nuk kanë ndodhur. Po bona 10 muaj që kryeministri nuk na ka pranu. Edhe bile e më mundu edhe me intervenu në përmes bashkëpunëtorëve të ti, me e binë, se e kemi shumë sinqeresht, edhe është në interes të bujqësisë, në interes të qeverisë, që të bashkohemi, të abojmë në memorandum bashkëpunimi, dhe të punojmë, edhe të ju ndihmojmë neve në eliminimin e dukurive negative që që ka pak më përpora. Dhe absolutikisht nuk në kanë ftue, edhe asë nuk në kanë pranu. Tash, thatë, pse nuk... Ne, edhe pse kemi paralajmëruar protestë, ne nesër me na thirë kryeministri, me na ofru bashkëpunim, na jekëm dorë, sepse për neve nuk është e lehtë me organizu protesta. Edhe nuk është e lehtë, asë për bujë, kënë atje me lanë punë, nara me dalë protesta. Mirë po, nuk kemi rrugdolje tjetër. E vetëmja mënyrë është bashkëpunimi edhe bashkëpunimi sinqert. Dhe me i po kërkesa tonë, në mërmenja, se asë kryeministri nuk i denë problemet edhe që shme thonë dopsit në Ministrinë e Bujqësisë dhe në institucione tjera dhe për atë konsiderojmë që është dasht me naftua dhe me jaskjarua zonat edhe me tregua dhe se si punuat edhe sëllat janë objektivat tona si sindikat. Dhe në mërmenja që kishëm me i kontribua shumë për misimit në qendjes, po me gjosë ata në njohen që nuk jemi njerë që mund të të bëhemi servel dikujna në vëpëntarit kësia, jemi shumë kategorik se ne nuk do të përlyhemi me vëprimet të cilat i ka Ministria Bujqësis, me kështë përdërimet që i bëhemi dhe pikrisht për ata dhe na i kanë shkëput mardoni, se ne kemi pas një merloj me mërandu bashkëpunimi, kemi pas një bashkëpunim me ta, mirë po na jemi prononcu edhe paramedjeve se ka kështë përdorime dhe deklaratet e tyne kanë qenë gjithmonë që shme thonë, jo reale, jo të vërteta, nuk kemi pajtua dhe pikrisht qatë moment që si na pajtua, ata na kanë refuzua në bashkëpunim të më të tjeshëm. Zotri Tahiri, një protest e paralajmëruar, një datë ende nuk është caktuar nga jo si që përmendet, por do tjetë pas protestës të së shtunës që është e thirrur nga lëvizjave të vendosja. Gjithmonë në protesta, shpesher shikohet edhe numri i pjesëmarrësve në të rast i bujqësve që do tjenë atë ditë kur të caktuhet. Sa antarë keni si sindikat, sa mund të përgjigjen kësa i ftese? Po, neve i kemi rrëth 5.000 antarë të antarësuar në për krejtë Kosovën, në për shumicin e komunave, përveç në Leposaveqe dhe në pjesën veriore, dhe aty këtu ndë një komunë tjetër në Kosovë. Numëri nuk mund themi se sa do tjetë. Mirë po mund themë se ka kërkesat shumëta, ankesat shumëta. Dhe shpresoj që ata njerës të cilët kanë ankesa, të cilët kanë probleme, le të dalin, le të thojnë vetë. Mos në betet se po i trillon dikush në emër tyre, apo ka dikush pretendime, apo tendenca ndaj dikuj. Nuk kemi na tendenca ndaj kërkuj. As ndaj kryeministit, as ndaj ministit, as ndaj kërkujna, por ne jemi të brengosën, kemi hale dhe flasë në emën të bëgjve. Po për mos të metë se po flasë vetëm une, ne do t'ja odhom shonë se në bëgjve nuk është më rëndësi nga një herë numri, është më rëndësi dalja e prezentimi i halëve dhe i telasheve dhe ato me argumente dhe pakur farë tendence. Dhe bujku nuk ko, bujku nuk din dolavere. Bujku e thot realitetin, e thot halën sepse aj meret me punë fizike, aj eksistencën e familje se siguran me ndijërës. E ajë nuk delë me në gënyë kërkosh, kërkan. Dhe mjafton, po bendojë në mjafton 50 veta, 100 veta, me do një protest edhe me prezentua pasqyrzen në cilën situatë gjindën ata. Dhe duhet të kuptojnë shtetit, duhet të kuptojnë shoqëria jonë, duhet të kuptojnë bujkon se ajë nuk po delë pe qefi.
dhe ai nuk është, që shme thonë, ka një arë thojmë, e ka quë mira pesh, bujkun se ka quë mira pesh, po e ka quë vujtit, e ka peqojnë pesh edhe peqojnë medal me u dërtuë edhe me kërkuë, në momentin e fundit me kërkuë mundim për ndryshe, bujqit do të hikon dorë edhe qka do të bojnë, po presin liberalizimin e vizave dhe do të hikin për këtuit. E kemi edhe aso deklarimesh që neves në Hamet Kurgjo po presim me padurim të madh liberalizimin edhe me ik pej këti shteti. Protestave sa i do tjetë paqësore, apo? Pa tjetër paqësore, na kemi bo edhe më përpora, gjithmonë kanë qenë paqësore, nuk kanë qenë dhënshme, kemi dalë me kërkesa edhe gojore, edhe me shkrim, edhe me prononcime, paramedjave, dhe gjithmonë paqësore edhe serioze edhe sinqerta. Zotri Tahiri, falënderit që ishit në Fakt Plus. Falënderit për ftesën. Të nderuar shikues, pak marketing për të rikthyer në pjesën tjetër të emisionit Fakt Plus.